Mirëmëngjes, mirë se erdhët në një ditë tjetër të Çfarë hëngra unë sot. Sapo zjova, zakonisht zjohem në orën 7 dhe Ralfi gjithmonë më shikon kështu dhe fillon të luaj, sepse nuk do që të ikë nga shtrati, që është shumë normale, unë jam shumë dakord me të, por pasin e luaj, më në fund themi do ngrihemi, sepse u bëm shumë keq kështu. Sot do përgatit diçka si punë parfeje me këtë kosin që nuk ka laktozë, është dairy free. Dhe më pëlqeu, më duk shumë e bukur në dyqan dhe thash pse mos e provoj. Dhe do t'i vëmë dhe berries, do të thënë blueberries, edhe manafera. Do të thënë e kuptoni ju çfarë janë këto. Do t'i vëmë dhe granola në mënyrë që të bëhet sa më jo vetëm e shijshme, por të jetë dhe të na mbajë, siç themi ne nga kosha, të na mbajë sepse na hajt bukë gjithë ditën. Ok, mja bëra shaka, thjesht do hidhni kosë sa të doni ju. Unë nga që kam për të bërë palestër sot, nuk më pëlqen të ha shumë në mëngjes, kështu që pove vetëm pak kosë, është sikur ha ambësirë, sincerisht, dhe jam rekomandoj, do t'i vemë dhe blueberries ose boronita, dhe unë po e zgjedh me shumë kujdes, nuk e di pse po e bëj këtë gjë, por u pa puna si e hënë që është, pse jo. Tani do t'i hedhim granola, dhe gjithashtu përveç kësaj do t'i hedhim dhe fara chia, si dhe goji berries dhe cacao nibs. Gjithashtu do të përdor dhe suplementin e vitaminës D në mënyrë likuide, sepse unë nuk kam dëshirë të i pi pilulat. Gjithashtu unë çdo mëngjes përgatit edhe kafen time ose espresso, varet se si ndjeja të mëngjes, por 99% të rasteve unë pi espresso dhe përdor këtë makinën e vogël këtu në espresso. Zakonisht ma bën Charlton, po disa herë bëj dhe unë. Dhe momentin që pres që të bëhet, më duket sikur merr një 3 orë, po në fakt nuk merr 3 orë. Ndërkohë kemi gati dhe ushqimin që duket kështu. Mund të shihni bornicat, manaferat, granolën dhe kosi është poshtë. Pasi kam gërnë ushqimin dhe kam biseduar me Charlton, unë nxjerr qenushin tim Ralphin. Shëditja mund të zgjatë nga 10 minuta deri në 1 orë, varet nga dita, por kur unë shkoj në palestër e bëj pak të shkurtër shëditjen sepse nuk kam dashur shumë kohë. Sidomos Ralphi në çdo ferë, në çdo fije bari duhet që të marr erë, kështu që ky proces mund të shkojë shumë gjatë. Një gjë që unë kam shumë qef në Kaliforni janë palmat dhe më pëlqen shumë që të nuhas lulet që mbajnë aromë të mirë nëse gjej diçka rrugës. Pasi kemi erdhur në shtëpi, unë mbush shishen e ujit dhe shkoj direkt në palestër ku shkoj 2 herë në javë në fakt dhe punoj me një trajner personal. Pas palestrës, unë kam vërtet shumë uri dhe mënyra më e mirë për të ngrënë diçka shumë shpejt dhe për të marrë mjaftueshëm protein për të rigjeneruar muskujt ose forcuar muskujt, unë bëj një smoothie dhe kam treguar mbasi 100 milioner këtë në vlogjet e mia, por unë ve banane, kiwi, spinaq, ginger, limon dhe nga njëherve dhe vitamin D në qoftë se nuk e kam pirë akoma, gjithashtu dhe uje kokosi, të më thënë uje arës e kokosit, si dhe protein, që është shumë e rëndësishme. Ja dhe plerat që unë gjithmonë ureti hedh në kosh, dhe nga njëherve le kështu, shpresoj që mami mos e shohë këtë video, sepse do më thotë pse le ashtu. Ja edhe smoothie, sinqerisht është shumë e mirë, mund t'i duket pak e çuditshme, por është shumë e mirë, mbase nuk ju pëlqen në fillim, por nuk di si t'ju them, është shumë e mirë. Pas disa orësh, është orari i drekës, dhe sot do të bëjmë një avocado toast. Nuk do t'i ha unë 4 fella bukë, mos u shqetësoni. Do përgatis dhe për Charlton, pasi ai po punon edhe sot nga shtëpia. Atëherë, do të marrim 4 vez, 2 për mua, 2 për Charlton, dhe do t'i vëmë kështu, si që po e bëjë unë. Nuk di si ta shpjegoj këtë proces, thjesht i vini në zjarë,
Dhe është mirë që vezët mos jenë shumë të bëra, sepse ai lëngu në mes, ajo e të verdhës, mund të derdhet pak në avokado dhe bën shijen akoma dhe më të mirë. Duhet të gjejmë 2 avokado, nëse nuk keni, duhet të shkoni të bleni, sepse natyrisht kjo recetë pa avokado nuk bëhet. Lajmi mirë është që unë jetoj në Kaliforni dhe ka gjithmonë avokado, edhe pse një avokado shkonder në $3 nëse është i bërë. Nëse është i pabërë, mund ta merrni 2. Mirpo kushdo avokado të pabërë. Do t'i hedhim dhe vezët dhe do t'i vëmë dhe paprika, si dhe sea salt ose krip deti. Thjesht krip, sepse krip deti se si duket kështu, por thjesht krip. Dhe në fund do t'i vëmë dhe pak djath bullgar. Na bëft mirë. Pas disa orësh është koha për dark, unë me që sot kisha më shumë kohë se zakonisht, vendosa të bëja risotto. Dhe në fillim do t'i duhet qep, dhe në të njëjtën kohë duhet të merrni dhe pak lëng perimesh që të bëhet gati. Dhe mund të përdorni çfarë lloj perimesh të doni. Këtu unë kam përdorur kërpudha. Dhe do t'i hidhni 1/4 në filxhanit ose një filxhan mund të them, nuk e di si t'ua shpjegoj në shqip, por quarter cup dhe edhe verë të bardh. Këtu mund t'ju shpëtoj pak dora dhe ja u rekomandoj sepse bëhet shumë e mirë. Dhe ngadalë ju do t'i hidhni këtë lëngun e bërë. Dhe derisa ta pi orizi, ju të vazhdoni të hidhni dhe të hidhni derisa të mbaroj lëngu. Unë kisha edhe disa pis ose pizele. Frigorifer mu gjend pak djath parmigiano reggiano dhe vendosa që t'ja vija sipër. Nuk kisha mjaftueshëm, gjithsesi doli shumë e mirë. Kjo mund të jetë një lloj risottoje që mund të mos jetë tamam italiane, por ky është një version i im që bëhet goxha shpejt. Përshëndetje njerëz. Sot pije çaj. Çaj po pije. Ma filxhan. Edhe ujë, edhe ma Yogi Blend. Çaj. Okay. Atëherë, si që tha edhe Charlton, ne të pim një finxhan qaj. Ky është një nga qajet e mia të preferuara për momentin dhe është i përshtatshëm për në dark, pasi nuk ka kafein, edhe pse po të ketë pak kafein, unë sërse se kam shumë problem. Dhe kam blerë këtë gjën kështu si dinosaur që mund të vini qajin. Dhe kjo gjoja si dinosaur vjet në gotë dhe është vetëm për një njeri, pra nuk ka nevojë të bëni më shumë se ç'duhet dhe bëni vetëm në filxhanin tuaj individual. Këtë gjë e kam blerë në Amazon dhe është gjëja më cute që kam parë. Problemi i vetëm është që unë kur nuk e vedot në vend që të mos më lëviz. Po ta kisha këtë kur isha e vogël, unë do të kisha luajtur me ndsh. Normalisht që do të hedhim ujin e nxeht ose të valuar. Si gjithmonë, pjesa më annoying është ajo ku duhet të pastrojmë gjërat që kemi lëvizur. Dhe vërtet mua më duket gjëja më cute kjo shikosalizetshme. Përveç kësaj, sepse ne nuk kemi ngrënë mjaftueshëm të gjithë ditën sot, do të ham dhe një brownie. Të them të drejtën, këto browniet janë pak më të shëndetshme se browniet normale, pasi janë gluten free, dairy free e më fetë thash. Faleminderit që e ndoqët këtë video dhe në qoftë se jeni këtu të rinj, lutem bëni një subscribe dhe një like. Dhe për më shumë video nga mua mund të shikoni videot që do të shfaqen tani. Faleminderit dhe mirupafshim.